Nuk mund të fshethi shtatori vitit kaluar ka qenë muji nga mujt më të këqi një jetën time e po i bëj 63 vjet. Madje nga njëherë jam një më i lehtësuar në kohën e okupimit kur ne bënim punën tonë në arsim, po dhe në sindikat, por e dinim kush janë anëmiqt, e dinim e shihnim policinë, po dhe kur na rrahnin ata ndiheshin krenarë se po na rrahin, sepse ne po mbrojmë shkollën shqipe. Shtatori më solli për ditë dhjetra e dhjetra ofendime, shpifje, sharje, fyrje, madje vetëm ndaj me, po dhe familjes, gjallëve dhe vdekurit, dhe nuk mund ta fshej, jam ndier te për keq, nga se nuk e kam pas asnjë faj për çka me fyrin edhe sharin. Edhe nuk kam pse fsheje, kam bindjen se një pjesë atyre fyrjeve kanë qenë të nxitura edhe nga vet udhëheqësit e shtetit ton, nga se edhe kryeministri Kurti, edhe ministri Murati, edhe zonja Nagavci shpesh kanë pas deklarata të cilat kanë qenë nxitse. Mesazhi im është i përgëzoj punëtorëve të arsimit dhe i lutem që të angazhohen edhe më shumë, sepse misioni i tyre është i shejt, duhet të angazhohen më shumë për hir të pishtarëve të dijes që nga shkolla e parë, duhet të angazhohen shumë për hir të kolegëve tanë në vitet 90-ta, një pjesë të cilëve nuk është më në mesin tonë, kanë kaluar në mëshim, hatri tyre, por duhet të angazhohen edhe hatri gjakut të derë për Kosovë, nga se në zënë si që po imësojmë në sëtë, janë në armija Kosovës, të bëjnë të pamundurën që të jemi sa më të mirë. Ndërsa qeveris i bëj apel që të filloj me bisedat prapë, që qeveria Kosovës të gjej mjete për të ndarë për institucionet arsimore, për t'i furnizuar me mjete të kohës, pra me mjete teknologjisë bashkohore, sepse kot angazhohen maksimalisht mësimdhënësit nëse nuk krijohen kushte, sepse në shekullin 21 nuk mund të arrijen dijet e duhura e të bëjmë gara me shtetet tjera, ne me shkumë së shpuz e ata me projektor dhe laptop.